Përpara na ka ndihmuar Edi Rama, na ka majt. Tash me fjalë kena marrë fund fare. Nafta me fjalës ka shku në stratosferë. Nuk kena çfarë bëjmë ne, ke parasysh ja. Prodhim nuk ka, dobët. Nuk vet dorë njëri fare këtu me fjalë. Ka marrë fund çdo gjë. Punëtor s'kemi. Po për ne me egjiptian me fjalë, bëjnë ligjin egjiptianët. Ne për natën një vëllim që gatitur me fjalë. Vjetë thotë e ika, goca dur, sa lek, do të rri pa punë, do a pagu se zot nga xhepi. Së tikën. Ktu nuk ka asnjë lloj mbrojtje nga shteti. Nuk ka peshkimi, ka marrë fund. Edhe ato pak gjona që jo i që po na ipshin, jo na i trat, na i kështu gjë, me duhet të mori motorra të ri, se motorrat tonë janë të vjetër. Edhe du mi çik nim nga shteti, si gjithë, si Mali Zi, si Kroacia, si këto, ne fare. Nuk del asnjë ndet, se s'kemi me që t'i paguajmë punëtorët. Shumica punëtorëve janë tu, edhe këto po na ikin.